44.000 Kosova Albanians left Kosovo uh, yesterday. Ishte një zë për të gjithë Shqiptarët. Jamie Shi gjatë vitit 1999 ban të pozitën e zëdhënësitë të Natos. A i tregonte në detaje për krime që po i kryen të regjimi i Slovodamilëshevicit në Kosovë. Shi ishte i bindur se vetëm përmes një intervenimi u shtarak do të dërzojë Kasopi Balkanit. Ekspertit qështjeve ushtarake edhe sot dhe kësaj dite vazhdojnë t'imdjek me interes të madhë zhvillimet politike në Kosovë. A e i ka sugjeruar kriminisit Albin Kurti që t'i dëgjej me dhe t'ashtu e vendimin për targa për shkak të situatës të tensionuar. Të gjithë pajtohemi në atë pikë se gjithë shtetë ka të drejtën të vendosë për targa të e makinave. Këtë po e thotë edhe komunitetin dërkomtar. Por me ndojtë se në këto momente, kriministri Kurti do të vepron të menqur nëse shtynë vendimin për targa të për 10 muaj. Do t'ishtë mirë që brenda kësaj për ljude, qeveria e Kosovës të bëjnë një fushat informuese për qytetarët serbë që luftoj në veri të Kosovës. Ishtë zëdhën si natës, thotë se nuk të të ketë luft në Kosovë, pa vashësirë që disa nga politikanët përdojnë retorik në zitëse për konflikt. Si pas ti, asë njëjarë nuk të të ketë këthim mbrapa në vitin 1999. Êshtë vërtet që ka tensione, por nuk do të ketë luft në Kosovë. Aty janë bi 6.000 truba të këforit dhe Serbia e di mirë se gjdo akt agresionin dhe Kosovës do të kishtë pasoja për ta. Natyrysh që komunitetin dërkomtar nuk do të lejoj një këthim brapa në vitin 1999. Politikanët mund të flasin gjërat të ndryshme, por situata nuk do të shkoj diri në atë pikë sa të ketë një konflikt të armatosur. Shi thëtë se ka ardhër koha që Kosova ta zbatoj marveshën për asociacionin e komunave me shumit serbe, ndërsa Serbia ta një de facto dhe dhe jure pavarsin e Kosovës e në mënyrë të pjeshme. A i shprejti bindur se kjo asociacion nuk do të rëzikoj së vanitetin e Kosovës. Shpresoj që sa më shpejt Kosova të filloj me zbatimin e marveshjes për asociacionin e komunave me shumit sërbe, sepse marveshjet e në nënshkruara duhet të respektohen. Duhet të kuptoni mirë që asociacioni nuk e rezikon sovranitetin e Kosovës. Ka shumë modelet të tila në vendet evropiane dhe askund nuk rezikohet sovraniteti. Por në anën tjetër të edhe Serbia duhet të kuptoj se ka ardhur koha për kompromise. Serbia duhet të njo pavarësin e Kosovës, jo pjesërish njoje, por njoje de facto dhe de jure pavarësitë të Kosovës. Jamie Shi thotë se dhe për Serbin ka ordërkuasht të përcaktohet nëse do të rështohet me shtetet demokratike ose me regjimet autoritare.